Kjo këtu është Besi, makina më e mirë e ndërtuar ndonjëherë për shterimin e rrugëve. Unë po të dënoj me shërbim në komunitet. Ti do të rregullosh rrugën nën vëzhgimin tim. Çfarë? Ky vend është i çmendur. E di se nuk është koha e duhur për ta thënë tani, por ti më detyrohesh 32 dollar tarifë ligjore. Çfarë? Ne të bëjmë përgjegjës për Besin, kurse ti duhet sillesh mirë me të. Me siguri po bëni shaka. Do të fillosh atje ku fillon dhe rruga. Dhe do të përfundosh atje ku përfundon dhe rruga. Çfarë është kjo rrugë kështu? Wow, sa ditë do të zgjasë kjo? Pak, nëse miku e bën punën mirë, i duan rreth 5 ditë. 5 ditë? Po unë tashmë duhet isha në Kaliforni për stërvitjet e Dinoko. Atëherë po t'ishe në vendin tënd do ta mbyllja gojën dhe do përvishja rrotën. Zgjidhe Si mate. urdhëron shef? Liri! Ndoshta do bëja mirë që ta lidhja më parë me Besin dhe pastaj t'ja hiqja çizmen. Hë?